Dje dhe par dje, kam ikur në Dajt, gati një orë rrugë me makinë, për një qenush që ishte në gjendje shumë të mirë, një qenush që ishte kockë lëkurë, i pa ushqyer, duhet kishte edhe probleme lëkure gjithashtu, dhe me gjithë përpjekjet e mia, duke u futur thellë në pyjet e Dajtit që janë një mrekulli. Po ku e morët vesh ju që ishte atje? Në Facebook. Janë mediat sociale që normal postojnë her pas here se kush kafsh është nevojë dhe unë marr ato që mundem dhe ato që i kapin emocionet e mia. Dhe i mirni në shtëpi? Po, dhe më pas? E para është në shtëpi, i jap ndihmën e parë. Pastaj në qoftë se janë të porsalindur, kam pas 16 të porsalindur të braktisur nga të braktisur. Nuk mund të themi të braktisur sepse qenushat nëna janë shumë të ëmbël dhe nuk i braktisin veshjet e tyre, por ky rast ishte sepse nënën e kishin keq trajtuar, vrarë.